Që prej të anës që vjen, bizneset në kategorinë person fizik do të regjistrohen pranë zyrave notariale. Lajmin e bëri publik drejtoresha e QKR-s Vasilika Viero, gjatë në shkrimit të marveshjes me dhomën kombëtare të notarisë. Ajo tha se kjo procedure, miratuar nga qeveria, do të lehtësoj punën e një qytetari dhe do të shmangë radhët e gjata pranë sporteleve në qendrën kombëtare të regjistrimit. Aplikimi për regjistrim sigurisht do të mundësohet nëpërmjet platformës elektronike qeveritare tashmë të njohur për të gjithë Elbenia. Noterët do të asistojnë të gjithë individët apo subjektet të cilët kërkojnë të regjistrohen në plotësimin e të dhënave të detyrueshme dhe të dhënave vullnetare që janë pjesë e formularëve të regjistrimit. Por kjo praktikë re ka koston e saj. Besoj se do të ketë kosto, sepse dihet që noteria është një profesion i lirë. Do të ketë kosto, po mendoj një kosto shumë modeste, sepse dhe noterët synojnë që të t'ju vinë në ndihmë bizneseve dhe qytetarëve. Në gjithë vendin janë 400 zyra notariale. 200 janë vetëm në Tiranë. Në 15 ditët e para të shtatorit, 20% e aplikimeve të qytetarëve janë bërë përmes platformës online. Sipas drejtoreshës së QKR-s, numri i bizneseve të regjistruara e Rishtas dhe atyre ekzistuese ka ardhur në rritje. Vetëm për periudhën korrik-shtator janë regjistruar 15.000 biznese të reja.